Ndërkohë ndalemi tek gjithë situata e krijuar sot në kuvend, por jo vetëm me deputetin e Partisë Demokratike Ferdinand Xhaferri e ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen kënaqësi si që jemi ne. Kënaqësi ti jeshtë ka dy CNN dhe tek ju. Faleminderit zot Xhaferri. Do doja një koment së pari nga ana juaj mbi atë se çfarë pam edhe së bashku I përsëritëm pamjet. E para që unë do të thoja, ka të bëjë me faktin që zonja Açka është një zonjë e nderuar, është një personalitet I kompletuar I Partisë Demokratike dhe I të djathtës, dhe më erdhi shumë keq që sot ndoshta ajo edhe pa e kuptuar vendosi të bënte edhe punën edhe rolin e erion Braçes. Nuk ishte as pak e përkryshme ajo që ndodhi, por edhe Gazmend Bardhi, edhe Flamur Noka kanë një shkak që janë aty. Ne jemi aty për shkak të qendresës tonë, për të drejtën e mallit të mohuar, për mos ngritjen e komisioneve timore, për shkruarjen për te dhe për vrasjen e rolit të opozitës në parlament për sa I takon në hetimit dhe mbikëqyrjes së qeverisë, një kaos që ka marrë mbështetjen ndërkombëtare që nga progres raporti e gjitha e kanë theksuar që e drejta komisioneve timore është e drejtë e opozitës, dhe ne, Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka ishte aty, dhe ne do të vazhdojmë të jemi aty, por mos lejuar mbajtjen e aktiviteteve parlamentare, thjesht për kthimin e kësaj të drejte. E thënë me fjalë më të thjeshta, ne nuk jemi opozitar për të lëvizur sipas hapësirave dhe dimensionit që krijon qeveria. Jemi opozitar për të lëvizur sipas hapësirave dhe dimensioneve që krijon kushtetuta. Ajo që unë kuptova... Dhe në të pikë do qëndrojmë, sikur se unë nuk kam qenë dakord me faktin që nuk u lejua presidentit të fliste. Opozita nuk ka pse zhvillon luftë me shumë fronte, bëri mirë apo bëri gabim presidenti që u largua. Erdhi ngelet në vendimarin e ti, por derisa presidenti ishte aty dhe trupi diplomatik ishte aty, ne duhet ta lënim presidentin të fliste ato 10 minuta dhe më mbrapa vazhdonim ushtrimin e të drejtës tonë të bllokimit të zhvillimit të seancës parlamentare për të drejtë mohuar që për të cilën do të qëndrojmë deri në fund. Shumë nga kolegët tuaj pra komisionet hetimore është unë nuk hynë në të drejta që kanë kolegët për të komentuar, unë në mendimin tuaj, mund edhe ta kishe dëgjuar. Se si duhet të zhvillohet opozita, si kur se jam plotësisht dakord me atë që ndodhë të kë rrugica e Zotit Berisha, që një pjesë e rëndësishme dhe guri themelit Partisë Demokratike pra militantët mblidhen dhe bëjnë shumë mirë që mblidhen, por kjo është nevojshme, por nuk është mjaftueshme. Përveç denoncimit dhe përveç qendresës, opozita duhet të shndrohet në alternativë dhe këtu nuk kemi kohë për të humbur. Dhe kjo përbën edhe të bukrën e vetë Partisë Demokratike. Që po ka një mozaik qëndrimesh dhe idesh të cilat duhet të konvergojnë në më të mirën e mundshme për Partinë Demokratike.